Luizi e ka këngëtaren e preferuar, por ajo refuzon një bashkëpunim me të. Por shion ditët e saj të famës dhe është rikthyer muzikës të cilën e la pas për shumë vite. Shtëpia e Big Brother VIP i dha patjetër dorën që i mungonte aty brenda mureve dhe tregonte se donte sërish muzikë dhe përmendi disa nga emrat e preferuar në estradën shqiptare. Një nga këto emra ka qenë dhe Aurela Gaçe, por kjo e fundit është pyetur nëse ka hapur bashkëpunimin për Shkodranin, por në pushime on top Aurela ka thënë: Luizi kur ka qenë brenda më ka përmendur si një nga artistet e preferuar dhe kjo është gjë e mirë që brezat më të vonë se ne duan dhe respektojnë punën. Luizi e ka arritur atë që çdo kush hyn në Big Brother do donte që është tani në majat e tij. Edhe unë i kam arritur me kohë qëllimet e mia, prandaj them që bashkëpunimet më të mira vijnë pasi të kesh kaluar famën, atë momentin wow, bëhen për hobi pastaj për t'i dhënë vetes dhe publikut që ndjek kënaqësi. Kështu që Luizi më vonë kur të ke shijuar karrierën, unë do të jem edhe një 20 vite më e madhe, kështu që atëherë mund të kemi një bashkëpunim bashkë.